Ka tani do të shkojmë në një bisedë të drejtë për drejtë përmes Skype-it, nderuar shikues. Me mua do të jetë live tani kirurgja onkoginekologe doktoresh Silvana Çeliku. Doktoresha, përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht ju pyes si mjeke në përgjithësi për situatën që po kalojmë, doktoresha, si duket për ju situata, lufta me koronavirusin? Sigurisht ashtu si kurse dhe gjithë populli dhe gjithë bota, në fakt, në këto ditë ka shumë të vështira. Edhe ne mjekët dhe unë personalisht ndihem pak ndryshe, të them të drejtën. Ka ndryshuar jeta, na ka ndryshuar cilësia e saj. Por ashtu si kurse kam thënë dhe pak më herët, ne mjekët nuk duhet ta njohim fjalën as ankth, as dëshpërim. Për ne është vetëm fjala shpresë, sepse nëse ne deziluzionohemi, bijem në pesimizëm, atëherë çfarë duhet të bëjë populli mbar i cili di shumë pak për sëmundjen. Ndaj unë për veten time do të thosha që në këto ditë bëj sforcën më të madhe për të qenë sa më optimiste dhe për ta parë këtë sëmundje ashtu si shumë sëmundje të tjera, të cilat nuk janë më pak të rrezikshme në fakt për jetën. Por kjo është një sëmundje e cila erdhi në mënyrë të papritur, është shumë ngjitse, dhe sigurisht që na bën të gjithëve të reflektojmë për të mbajtur pikërisht ato që janë dhe këshillat kryesore: distancimin social, higjienën personale, të cilat janë shumë të rëndësishme për të gjithë ne në sot në këtë ditë kaq të vështira. Në fakt, doktoresha, pak doza optimizmi duhen në këtë situatë, është mirë teksa ju dëgjon që i prononconi. Ju punoni çdo ditë dhe përballeni në një pavion që në fakt sëmundjet janë shumë të rënda, traumat gjithaq. Si po kujdeset pavioni juaj për koronavirusin, duke patur parasysh faktin këtu që ka patur edhe të prekur me koronavirus, nga të prekur gjithashtu nga sëmundje siç është tumori? Sigurisht që ismuri onkologjik në fakt është një nga ta të sëmur me një forcë imunitari jashtëzakonisht të ullët, kështu që shumë i predispozuar qoftë dhe për të infektuar, por njëkohësisht për të bërë dhe raste shumë të rënda që mund të çojnë ato edhe deri në vdekje. Ne momentalisht në spitalin onkologjik kirurgjia e ka pothuajse pezulluar totalisht punën, duke shtyrë ato raste të cilat presin dhe duke bërë vetëm ato të cilat janë në një farë mënyrë urgjencë, në mënyrë që ismuri jonë të rrisë sa më larg patologjisë të infeksionit nga koronavirusi. Sigurisht që ndërkohë kimioterapia, radioterapia vazhdojnë me të njëjtin intensitet, e jemi munduar që një pjesë të këtyre pacientëve që bëjmë kimioterapi t'i dërgojmë edhe në përreth atje ku ne kemi mjek onkolog, në mënyrë që ata ta marrin shërbimin sa më afër familjes së tyre. Dhe gjithashtu ne jemi munduar të marrim disa masa të tjera, siç janë ismuri do të qëndroj vetëm pa shoqërues, dhe të gjithë yzmeti si të thuash i bëhet nga personeli shëndetësor i cili është në punë 24 orë pikërisht për të qëndruar sa më pranë në këto ditë të vështira këtyre pacientëve, të cilëve ju mungon në fakt ajo ngrohtësia familjare, dora e tyre. Doktorisha, kimioterapia duket pra dukshëm, ju e përmendni që e ul imunitetin apo jo? Por ju thoni që po vazhdohet me të njëjtin intensitet në të gjitha pjesët e parashikuara të kimioterapive. A është menduar për ndonjë shtyrje edhe të atyre apo nuk është me vend në këtë rast? Normalisht nëse ka mundësi për të shtyrë, por ju ta dini që është një mjekim që është në një proces. Po, dhe i planifikuar. Dhe shtyrjet e tyre sigurisht do kenë pastaj efekte jashtëzakonisht të këqija në trajtimin e këtyre pacientëve. Ndaj edhe ne jemi munduar që t'ju krijojmë kushte sa më të mira, qoftë në distanca që duhet të mbajnë këto pacientë me njëri tjetrin, qoftë siç e thash me sa më pak familjar rreth e rrotull, në mënyrë që t'ua bëjmë sa më të lehtë punën edhe personelit shëndetësor, i cili njëkohësisht është i rrezikuar realisht. Ti nuk e di absolutisht se kë ke në krah.
gjithë secili nga ne për tjetrin është një armik potencial, në thonjza, që mundet ta ketë jetë mbartës, mund ta përhapim, ndaj duhet jemi jashtëzakonisht shumë të kujdesshëm, qoftë në përdorimin e maskave, të dorezave, pra të sterilitetit në përgjithësi të punës, apo dhe të higjienës personale si nga pacienti, ashtu edhe nga personeli shëndetësor. Që kur është identifikuar rasti i parë me koronavirus në Shqipëri e deri tani, sa raste ka patur ndër pacientët tuaj, doktor Esha? Unë të them të drejtën, në pacientët e mi nuk kam patur asnjë rast, fatmirësisht me sa di unë. Gjë e mirë. Edhe në pacientët të cilët ne kemi trajtuar këtu, përveç njërit që ka qenë me kancer të pulmonit, që më duket se ka qenë vdekja e parë që ndodhi, ishte një pacient i cili trajtohej për një kancer të pulmonit, por që ishte një kancer shumë i avancuar dhe sigurisht që kjo sëmundje duke patur, duke qenë i dashuruar me mushkërinë, sigurisht që këta të smurët janë ata të cilët fatkeqësisht përfundojnë në vdekje. Doktorisha, edhe pse ju përmendët faktin që tani po kryen vetëm operacionet urgjente, sepse gjithçka që ka qenë planifikuar është shtyrë për një kohë të dytë për shkak të koronavirusit, rreth sa operacione mund të zhvillohen në ditë ose sa urgjenca mund të ketë patur onkologjikë këtë ditë? Fatmirësisht, në fakt, tek ne mund të bëhen nga gjithë ekipi, flas edhe për kirurgjin edhe për ginekologjin, ndoshta mund të bëhen rreth 3-4 në javë, jo më shumë. Sigurisht që është reduktuar jashtëzakonisht të drejtën puna tek ne, dhe unë mendoj që është më mirë të shpyhet diçka se sa të rezikojmë jashtëzakonisht shumë më pas për... Sigurisht që ne do t'i vlerësojmë rastet në vazhdimësi, pa diskutim, sepse ka dhe sëmundje të cilat nuk presin për një periudhë kohë të gjatë. Megjithatë, izolimi tashmë uroj që të japi rezultatet e veta, dhe ndoshta për një periudhë kohë të shkurtër ne të mund të kthehemi. Ndoshta në normalitet të plotë jo, por në atë moment ku dhe ne të fillojmë të zhbllokohemi nga kjo gjendje e cila vërtet na ka futur në një stres të jashtëzakonshëm në kuptimin e ne jemi mësuar të punojmë, në them të drejtën kjo gjendje apatie për sa i përket punës, sigurisht që na ka bërë një çik në nuk është komforte për ne mjekët një gjendje e tillë. Megjithatë, ne jemi gjithmonë në gatishmëri sepse mjekët tanë infeksionist mund të kenë nevojë për ne dhe sigurisht ne jemi të gatshëm për t'u ardhur në ndihmë atyre. Uroj që kjo ditë të mos vijë asnjëherë për ne. Si mjeke, si shikoni masat e marra dhe sa rezultative për ju janë ato deri tani në ngadalësimin e infektimit me COVID-19, doktoresha? Unë të them të drejtën, kam qenë gjithmonë partizane e masave sa më ekstreme. Janë masat të cilat OBSH-ja i ka thënë disa herë. Unë shpresoj që ne si Shqipëri t'i kemi marrë sa më herët këto masa, dhe këto gjendje pikërisht daljen e njerëzve të kontrolluar, e kam shpresuar që ta bënim dhe pak më herët. Ndoshta si popull jemi më trim se sa duhet, por me këtë sëmundje nuk pas ka trimëri. E kam thënë dhe në një shkrim që ky është një virus që nuk nje as të pasur, as të varfër, nuk nje as të majtë, as të djathtë, ka të gjithë racat, kështu që jemi të gjithë të rezikuar ndaj tij. Sa më shumë që të vetë izolohemi, sa më pak të takojmë njerëz, të mbajmë distancën midis njëri tjetrit, të ruajmë sidomos moshat e avancuara, në cilën kam hyrë dhe vetë, por nuk dua ta pranoj. Kështu që duhet të jemi jashtëzakonisht të kujdesshëm në mënyrë që të ruajmë veten, por të ruajmë datën që kemi në krah. Ndaj unë e përshëndes edhe nismën e fundit, them të drejtën, të qeverisë, e cila është një nismën që ka dalë nga specialistët dhe këtë duhet ta kuptojë kushdo. Pra, janë mjekët e shëndetit publik, epidemiologët, infeksionistët, të cilët japin rekomandimet për këto rregulla dhe më pas qeveria sigurisht që është e detyruar t'i zbatojë ato. Askush nuk ka dëshirë të vetë izolohet, askush nuk ka dëshirë të ri brenda dhe të ndryshojë totalisht jetën. Por ka ardhur momenti që ne t'i kushtojmë
pak më shumë vëmendja asaj familje së vogël, asaj qelizë të cilës them të drejtën ne ishim larguar për një periudhë kohë. Dhe në fund, doktoresha, përveç distancimit social, që si masa që ju e përmendët jeni për masa madje edhe më ekstreme si më rezultative, çfarë këshille keni për qytetarët dhe veçanërisht për pacientët tuaj? Siç e thash, këshilla ime kryesore është pikërisht distancimi social. Njerëzit duhet të qëndrojnë sa më gjatë në shtëpi, të ruajnë njëri tjetrën, sidomos të ruajnë të moshuarit. Kam një thirrje për të gjithë ata të cilët i kanë lënë vetëm në fakt prindrit e tyre për shumë arsye, dhe nuk dua të gjykoj për kur që janë arsyet e tyre, por të kujdesen në këto ditë të vështira që t'ju krijojnë mundësi këtyre familjarëve të tyre, t'ju vënë njerëz të cilët të kenë mundësi që të ndihmojnë ata, ndoshta komuniteti, ndoshta banorët e shkallës ku ata banojnë, të kenë mundësi që të ndihmojnë sa më shumë ka njerëz të cilët nuk duhet të dalin absolutisht në rrugë, sepse shpeshherë kur ne dalim për të blerë diçka ose të kthehemi nga puna, shohim jo rrallë pensionistë nëpër rrugët e Tiranës, të moshuar dhe të moshave të avancuar, të cilët sigurisht që kanë nevoja qoftë për të blerë medikamente, qoftë për të blerë shpenzimet më minimale që ai ka. Por ata janë moshat që janë më të rrezikuara, ndaj ne na del për detyrë që duhet i ndihmojmë patjetër këta persona, të ta kalojnë me sa më pak vuajtje këtë periudhë kaq të vështirë. Unë e kuptoj që është shumë e vështirë, por këtë periudhë kërkon një sakrificë, sepse pa sakrificë nuk do të mundet të arrim dot asgjë fundit. Ne duhet patjetër të bëjmë të sakrificë, sepse jemi një popull i vogël, jemi një popull që e dim që resurset ekonomike i kemi shumë të pakta, ndaj dhe sistemi shëndetësor duhet që ta kalojmë sa më pak vuajtje këtë periudhë kaq të vështirë. E qartë. Doktoresh Silva, shumë faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt, ishte kënaqësi dhe shumë informacioni vlefshëm dhe këshillat vlefshme nga ju. Faleminderit shumë juve për mundësinë që më dhatë për të komunikuar me gjithë publikun.